Përshëndetje nderuar teleshikues, siç e ndoqët nga kjo kronik në 25 maj në orën 7, në orën 1 në mbrëmjes në orën 1 natës pas mesnate me orën shqiptare dhe në 7 të mëngjesit me orën lokale, një grup prej 6 alpinistësh shqiptar të nisur nga Tirana që në 2 prill, për se ndoqët në kronik, u arritën të ngjiten në majën më të lartë të Everest, të Himalajeve në Everest në 1848 metra lartësi ose në majën e famshme të Xhamalungës, siç njihet në gjuhën lokale. Ishte grupi i parë i alpinistëve shqiptar që arriti majën më të lartë të botës, duke u bërë pjesë e një klubi prej rreth 4000 personash, të cilët kanë ndjekur në mos gaboj tani 4000 persona të cilët kanë ngjitur majën më të lartë të globit, duke nisur që nga mesi i shekullit të kaluar. Bëhet fjalë për një grup i cili e realizoi atë që quhej ekspedita e tij në kuadrin e 100 vjetorit pavarësisë së shtetit të Shqipërisë, për shtetit shqiptar ose 100 vjetorit krijimit të shtetit shqiptar, një ndërmarrje e cila gjeti mjaft jehon në media, por që padyshim një jehon e cila do të vijojë më pas. 6 alpinistët janë pjesë e misionit sotëm, 4 prej tyre do të flasin pjesën e parë dhe dytë, në pjesën e tretë do ndjekim një intervistë diçka më të shkurtër me 2 alpinistët e tjerë. Grupi shqiptar, sikur të thash, përbëhej nga 6 persona dhe unë mësova nga kronika që ka ecur natën, është njitur, pra është nisur të thoj natën për të ngjitur në majën më të lartë të malit, por përpara se të fillojmë me detajet, le të shohim edhe një kronik tjetër e cila bën fjalë sërish për këtë ngjitje, një kronik që tregon të gjitha përpjekjet për të kapur majën e Everestit dhe më pas rikthehemi në transmetim në emision duke pyetur 4 të ftuarit e parë. Le të ndjekim materialin. Këtë pranverë maja e malit Everest është ngjitur më shumë se 500 herë. Një grup personash që arriti të ngjiten në një lartësi të madhe u bllokua sapo mori rrugën e zbritjes në shpatin e quajtur Hillary. Kjo bllokatë përfundoi me ngrirje dhe vdekje. 6 alpinistë humbën jetën. Kjo duket të ketë qenë dhe një pranverë pa fat për të gjithë ata që donin të ngjiteshin në maj. Specialistët thonë se mungesa e eksperiencës është shkaku kryesor i aksidenteve fatale. Ka nga ata që kanë propozuar ndalimin e turizmit masiv në Everest. Por kjo vështirë të ndodhë, përsa ko ky turizëm nxjerr edhe fitime kolosale, si për operatorët e ekspeditave, banorët lokal, por edhe për vetë qeverinë e Nepalit që shet leje për të ngjitur në majën më të lartë të botës. Operatorët komercial premtojnë për klientët e tyre se do të arrijnë majën e Everestit për 45.000 euro. Si në anën nepaleze, ashtu edhe në atë tibetiane, drejtuesit e ekspeditave kanë varur litar në të cilët alpinistët mund të kapin ganxhat e tyre. Ata kanë përgatitur edhe kampe në lartësi të mëdha, ku alpinistët mund të mbushin bombulat me oksigjen dhe të lehtësojnë paksa çantat. Sigur se thash, grupi i parë prej 4 alpinistësh është në këtë pjesë të emisionit duke nisur nga zoti Gjergj Bojaxhi. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Keni ardhur disa herë në këtë studio, në fakt nuk ju keni folur për pasionin tuaj se lidhen me natyrën, dëshirën për të ecur, por nuk e dija që ishit dhe një alpinist gjysmë profesionist. Ka shumë vite që e bëj këtë punë, i madh ka qenë trajneri i alpinizmit në Shtetin Nëntorit, kështu që është një pasion. E keni nisur që nga fëmijëria në një farë mënyrë. Po, në bjeshkët e Shqipërisë kam qenë për herë të parë në moshën 5 vjeçare. Ndërkohë në Shqipëri ushtroni si sport? Po i ky sport tani se. E ushtrojmë sigurisht duke pasur si hobi, jo si objekti. Hobi do thotë sa çfarë lloj frekuentimi ja bën? Në raste të caktuara edhe çdo fundjavë, në raste të caktuara. Unë e kam ushtruar kur isha në shkollë të mesme që më gjisnin ndajt në këmbë, po. Kam mbetur i vetmi ushtrim i alpinizmit. Një nga konfliktet kryesore që kemi në familje kur vjen puna për të kaluar kohën e lirë është pikërisht sepse një pjesë e familjes dëshiron ta kaloj pak më shumë luks dhe se shkojnë në det zakonisht ku shqiptarët shëllehen diell dhe ndërar me shumë qejf, po. Kështu që është praktikisht në aspektin sportiv është hobim kryesor. Megjithatë, për një pjesë të madhe të teleshikuesve ju jeni i njohur, kështu që do lidhemi sërish kur t'ju pyes për ecjen, ndërkohë po prezantoj Fation Plakun. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit. Cili është profesioni juaj? Profesioni im punoj në ambasadën amerikane, jam shoqëruesi i ambasadorit amerikan. Kur e keni nisur raportin, po e quaj tani, me alpinizmin? Raportin me alpinizëm, unë ndoshta, domethënë, jam nga më të rit për alpinizëm, kam vetëm 2 vjet që merrem me alpinizëm. 2 vjet do ngjitet në Himalaja. Dhe ngjitja ime e parë ishte maja më e lartë e Alpeve, Jezerca. Aty u thyen dhe një rekord. Kishte 25 vjet që së ngjiste në dimër.
Unë ngjitën vetëm 3 Ishte 25 vjet që nuk ngjitej ndim, nuk ngjitej për arsye vështirësie apo për të vështirësie. Për arsye vështirësie, pasi bora është jashtëzakonisht e madhe. Ishte këtë vit? Ishte në 2010. Në 2010, 2 vjet përpara. Po, 2 vjet përpara. Dhe kjo ishte ngjitja e parë në një majt të lartë. Jezerca është 2694 metra. Shumë larg Himalajeve apo jo? Është nga 2600, ngjitesh në 8800, është diferencë e madhe. Shumë e madhe. Si u nise, me çfarë bindje? Për në Jezerc? Jo, për në Himalaj. Për në Himalaj isha shumë i bindur, pasi isha stërvitur me të vërtet intensivisht, madje stërvitën e kam bërë po thjesht me Gjergjin, 70-80% stërvitës e bëja me Gjergjin. Kemi qenë po thjesht në të gjitha majet e Shqipërisë, po dajtin e kishim kështu 3 herë, 4 herë në javë. Ndërkohë jashtë Shqipërie jo. Jashtë Shqipërie vjet ka qenë aktiviteti im i parë ndërkombëtar, ngjitëm malin e Elbrusit në Kaukaz, 5621 metra. Për sa kohë që ndruat atje? Atje ishte ekspeditë e shkurtër, vetëm 11 ditë që ndrua. 11 ditë për të ngjitur në atë lartësi. Pra e kishit bërë një lloj prove? Po, ishte prova ime parë, që u përballja me mungesën e oksigjenit, pasi është me të vërtetë jashtëzakonisht e vështirë. Po do ju pyes pastaj Gerti Pishtari, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Cili është profesioni juaj? Profesioni im është bankier aktualisht. Bankier. Bankier. O, bankier që ngjiten 8800 metra lartësi. Se jam i pari. Sa kohë keni që merreni me? Po, ky është një pasion im i vjetër, po jo një pasion që unë e kam ushtruar mirë filltazi, mund të kem rreth 4 vjet që ushtroj këtë pasion në mënyrë të rregullt dhe stërvitem për këtë punë. Çdo më thënë në mënyrë rregullt? Në mënyrë rregullt do të thotë që pothuajse çdo fundjavë e imja përfundon në një nga majat e Shqipërisë ose jashtë saj. Çfarë majash keni ngjitur në Shqipëri? Po në Shqipëri mund të kem një seri të gjatë majash, duke filluar nga veriu në jug, sidomos majat e Alpeve, që mund të jenë majat më vërtet më interesante dhe më të bukura dhe më teknike. Dhe më të vështira. Edhe më të vështira, Alpet tona janë të vështira teknikisht. Cila është maja më e bukur? Tani po kaloj jashtë pjesës e misionit. Cila është më mbreslënësja? Maja më mbreslënëse që në Shqipëri. Nga majat që unë kam ngjitur besoj. Po, nga majat që ke ngjitur ses. Jezerca, unë kam qenë, kemi bërë bashkë me Fationin ngjitjen e Jezercës, ka qenë një ngjitje me vërtet mbreslënëse. Në Jezercë. Je në kulmin e Alpeve dhe ke gjithë pamjen e Alpeve shqiptare. Edhe gjysmë Shqipërisë. Erli Rudho, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Cili është profesioni juaj? Unë kam bërë studimet për Akademisë së Arteve. Akademisë së Arteve për? Për multimedia. Për multimedia? Po, pikërisht. Sa kohë keni që merrni me alpinizëm? Pa alpinizëm mund të kem gati në një kohë me Gertin, mund të kem 4 vjet. 4 vjet? Po. Dhe pas 4 vjet, po i quaj eksperiencë dhe stërvitje, arrit në ngjitesh në Himalaj, apo jo? Po. Atëherë, zoti Bojaxhi, cili lindi ideja për të ngjitur në majt Himalajeve? Mund të bëj një qartësim për, do të thoja, edhe sidomos për Fationin që e di dhe për Gertin, pavarësisht se kanë 4 vjet apo 2 vjet që merren me mënyrë më të qartë me alpinizëm, të dy kanë vite përpara kësaj periudhe, të cilët merren me atë që quhet trekking ose hiking. Domethënë nuk janë kaq të rinj sa mund të perceptohet në... Po e quajmë një stërvitje pak më disiplinuar, duke u shmangur nga ajo pjesa amatore e pasionit që lidhet vetëm me... Po për shembull, Fationi është një nga organizatorët kryesorë të hashit në Shqipëri, që bën shumë ecje, po thuaj se çdo fundjavë, kështu që duhet të them që sidosh kjo futja në alpinizëm nuk është kështu kaq e rastishme dhe kaq mirë, vjen në mënyrë natyrshme në bazë të një aktiviteti. Nuk niset njeriu deri në Himalaje vetëm me një 3 vjeç. Dhe e dyta, në alpinizëm nuk ka rekorde, ka kuriozitete. Domethënë rekord quhet kur diçka bëhet një gare përbashkët me një kushte të tjera. Cila është mosha më e mirë për një alpinist? 25 deri 35 vjeç. 25 deri 35 vjeç. Sepse kërkon forcë, po kërkon edhe një lloj pjekurie. Dhe kjo është një moshë ku njeriu mund mos jetë mas 27-28 kulmi i forcës, një mashkulli, por pjekuria që ti fiton me një lloj eksperiencë dhe me pjekuri mendore është shumë e rëndësishme në alpinizëm, ku rreziku është një gjë tepër integrale ekuacionit të asaj që bën individi. Për të pyetur se do rikthehem te ajo që pyet apo me që hapëm këtë Fation, a ka një kalkulim përafër se sa orë duhet jesh ushtruar përpara se të nisesh drejt një ndërmarrje të tillë siç ishte ngjitja e Himalajeve? Me thënë të drejtën, ne bëm një stërvitje intensive, po ne hasëm gjithsesi me pjesë që nuk i kishim hasur më përpara, për shembull të papritura. Gjithë alpinistët e botës dhe ata që për fatin e tyre të keq kanë mësuar fatkeqësi janë nisur me idenë që i dinë dhe kanë bërë stërvitje. Diçka e papritur për ne ishte ecja me kthetra në përshkëmbi.
pasi ngjitja nga 8300 metra deri në maj, pothuajse ishte ecje me ktheta nëpër shkëmbi. Të mbetemi vetëm pak për kuriozitetin e publikut. Maja e Xhamalungës ngjitet nga dy drejtime, nga drejtimi i Tibetit dhe i Bangladeshit. I Kinës dhe i Nepalit. Nepali, nga Nepali. Nepali është pjesa jugore. Pra, Nepali është pjesa jugore, Kina është pjesa veriore e Malit. Kush janë ngjitjet më të thjeshta? Zakonisht cilat preferojnë alpinistët? Cilat anë? Më tepër alpinistët preferojnë anën jugore, pasi është teknikisht shumë e lehtë. Atë nepaleze. Kurse ana veriore teknikisht është shumë e vështirë. Ka climbing kacavjerri e kështu dhe është më e vështirë. Që përmendët pak më parë. Rreth 4000 veta thoshte me 6000 Nuk e di për totalin, po për këtë vit që përmendët një numër prej 500 vetesh. 400 janë nga krau jugor, nga krau Nepalit, sepse është teknikisht më i lehtë. Dhe 100 veta janë nga krau i Kinës. Zakonisht ata që dalin nga krau kinez, pa krau tibetian i Himalajeve, janë njerëz që kanë ngjitur një herë në kraun jugor dhe kthehen sërish apo shumica atyre që e ngjisin për herë të parë, përveç sherpave. Dhe nuk kthehen më. Dhe në përgjithësi nuk kthehen më. Nuk kthehen më sepse është një ndërmarrje raskapitse. Është një ndërmarrje raskapitse, është një ndërmarrje simbolike, sepse teknikisht Everesti nuk është mali më i vështirë në botë. Ka shumë maja. Kush është më i vështiri? Po nuk ka një... Mi nxirrni pak majat, po. Nuk ka, po edhe vetë në... Këto janë majat më të larta të botës sipas kalkulimit. Mendoj se këtë dyshë është një për shembull e cilësojnë si tepër të vështirë. Këto janë 7 majat në kuptimin e maja më e lartë në çdo kontinent, nuk janë majat më të vështira apo më të larta të Himalajës. Këto pjesa parë. Po. Domethënë, Mali i bardhë në Europë, Everesti në Azi. Po. McKinley. Në fakt mali më i lartë i Europës nuk është mali i bardhë, është Elbrusi që ne ishim vjet. Është 5600 metra, është në Kaukaz. Po, 800 metra më i lartë se mali i bardhë. Po Kaukazën se llogarisin shumë në Europë. Po, tamam, po nga ana gjeografike quhet Europë. Everesti në Azi, McKinley është në Amerikën Veriore, në fakt quhet në gjuhën lokale quhet Denali, është në Alaskë. Aconcagua është maja më e lartë e Amerikës Latine. Kilimanjaro në Afrikë, po. Dhe është gjithashtu maja më e lartë në botë jashtë kontinentit aziatik, Aconcagua. Kilimanjaro është maja më e lartë e Afrikës dhe Vinson është maja më e lartë në Antarktikë që konsiderohet mungon një majë këtu që është maja e quhet e Oqeanis, përfshin Australinë dhe gjithë ato ishujt e Oqeanis, e cila si quhet s'më kujtohet as mua mirë, po është diçka që është teknikisht më e vështirë se këto. A ka alpinistë që i kanë ngjitur pothuajse të gjitha këto maja? Po, është një klub në botë që merret me ngjitjen e këtyre majave dhe këtë është ajo që ne synojmë të ngjisim këto 7 maja. Të 7 majat? Me që kur e keni nisur nga Himalajet është më se normal. Zakonisht organizimi i ekspeditave ndërtohet ose organizohet mbi bazën e punonjësve lokal, domethënë ndihmësve lokal apo si funksionon? Tani për shembull në Everest ka ekspedita që organizohen edhe nga kompanitë lokale, të cilat janë dhe më të lira, po ofrojnë më pak. Sa kushton ngjitja në Everest? Për më e lira që ne arritëm të gjenim, po këtu nuk është vetëm kosto për agjensinë e cila bën organizimin, por kosto e avionit, e pajisjeve, vlera e gjitha, është rreth $35 për person. Dhe kjo është e më e lira që ne mund të gjenim në treg. $35,000 për person. $35,000 për person. Ndërsa kompanitë të tjera për sa ditë afërsisht për një muaj gjys. Por jo, ekspedita konsiderohet 2 mujore, sepse do shkosh edhe në Katmandu, do bësh organizimin, do marrësh pajisjet e tjera. Ndërsa agjensitë e tjera ofrojnë, ka dhe agjensi që ofrojnë edhe çmime edhe më të larta, por në përgjithësi fillojnë përpiqen që të shërbejnë më shumë atyre që shkojnë atje si borgjezi për turizëm sesa për si alpinizëm mirëfillt. Si alpinizëm mirëfillt. Dhe kjo ishte fjalë dhe për një fi, ka një fi lokale? Po, domethënë paguan rreth për shembull nga krau i Kinës, nëse llogarit edhe kostën e guidës tënde që futet e kosto alpinistit. Paguan taks qeverisë kineze rreth $10,000, domethënë pjesë e këtij 30 për çdo ngjitës. Për çdo ngjitje, domethënë është 7,200 për alpinistin, rreth 3,000 për sherpën, për guidën. Është e detyruar gjithmonë të kesh një shoqërues lokal? Jo, nuk është, por është e rekomandueshme. Është e rekomandueshme, sidomos për ata që e bëjnë për herë të parë. Një nga ngjitësit lokal sipas dënave të mia e ka ngjitur 52 herë majën e Everestit. Jo, unë di që rekordi është 21 herë. 21? Mund ta kem unë këtë gabim një nga nepalez, po. Unë e di që është 21 herë. Po. Dhe këta individ, kuptohet, këto sherpat nuk bëjnë Everestin çdo vit.
Po. Shumica e tyre bëjnë dhe maja të tjera, si duket ky person... Po, 21 herë, është nepalez. Po. Po. Si duket ky person ka pasur masë një lloj fiksimi Everestin, dhe i bie që ai... Dhe mënyrë jetese. Jo, nuk më kuptuat. Do të thënë një sherp mund të shkojë edhe në majat e tjera të Himalajës me alpinistë të shoqërojë dhe të nxjerrë jetesën e tij. Po. Si duket ky person ka fiksim Everestin dhe çdo vit 21 vitet e fundit ngjit nga një grup ose ka ngjit një grup në Everest. Domethënë kjo është arsye sepse në Everest ngjitet vetëm normalisht vetëm një herë në vit. Është periudha 10-15 maj deri 25-30 maj. Domethënë është rreth 2-3 javë dritare kohore, që është periudha optimale për të ngjitur Everestin. Pjesa tjetër është shkosh me kokë në torp, si thonë. Në çfarë distancë ndërtohet kampi i parë dhe sa kohë qëndrohet? Si ndahet 2 mujori i qëndrimit në Himalaje? Të flasim për anën veriore, ku ishim konkretisht dhe ne. Veriore. Fillimisht diskutohet. Fillimisht kemi 3 parahapa, po i quajmë këto, ku kalojmë në 3 qytete. Këto janë imazhet tuaja ndërkohë në ngjitje apo jo? Po, këtu duhet jemi shumë afër majës. Janë Mun, Fationi edhe Gjergji. 10 metra, 15 metra. Jeni ngjitur me 2 grupe? Po, për shkak se nuk mund të rrezikonim që të ishte gjithë grupi bashk, sepse dikush që është i shpejt, duke ndetur me grupin mund të ftojë ose mund të kishte probleme më vonë ose dikush ishte ngadalsonte gjithë grupin. Po. Jemi ndarë në mënyrë të tillë që të kemi sigurinë që të paktën flamuri do shkonte në maj me njërin për nesh. Pra u ndat në 2 grupe që njëri të paktën njëri nga grupet mund të arrinte. Kështu që të parët në maj, rastësisht kemi qenë unë, Gjergji dhe Fationi. Po. E bëm edhe si të planifikuar disi, pritëm njëri tjetrin në mënyrë që simbolikisht majën ta ngjisnim bashkë, më pas ka ardhur Erli dhe në fund fare Xhimi me Mateo. Në çfarë lartësie fillon përdorimi i oksigjenit? Përdorimi i oksigjenit ne kemi filluar në 7800 metra, unë dhe Fationi. 7800 metra. Deri në çfarë lartësie mund të marrësh frym pa oksigjenin? Po tani ka njerëz që pretendojnë që e kanë ngjitur pa oksigjen në Everestin. Po, është ngjitur pa oksigjen. Po supozohet që pas 7800-ës, pas 8000 metrëshit fillon zona vdekjes. Pra mund të rrezikosh që të mos mbushesh dot me frym. Sa oksigjen kishit ju të përgatitur? Ne kishim 5 bombula për person. 5 bombula për person, ishin të rënda? Relativisht të rënda. Normalisht nuk i mbanim njëkohësisht të gjitha. Po. Kishim një bombul për kohë. Kështu që deri në konsumimin e një bombule nuk kishim bombul tjetër që e merrnim dhe pasi ajo konsumoi, kishte vendet caktuara përgjithsisht militar ku lidheshin. Ju kishit dhe shoqërusin lokal ndërkohë? Po, sidomos faktikisht shoqërusi lokal për të 2 grupet me nga 3 veta shoqërus lokal apo ka qenë një shoqërues për person, një sherpa për person. Një sherpa për person. Por ky shoqërim sherpa alpinist prej nesh ka filluar vetëm pas 8300 metrësh. Deri në 8300 metrësh secili prej nesh ka qenë vetëm. Deri në 8300 metra. Nga çfarë lartësie u nisët ju drejt majës Everestit? Sulmi i fundit, pra nata e fundit ka qenë 8300 metra. Ky kamp, që të sqarojmë, është një kamp i përkohshëm, ku rrihet vetëm disa orë pushohet. Që është i gatshëm, i permanent? Nuk është permanent, është një kamp që në atë moment vendosen çadrat dhe direkt. Po është një zonë e njohur kampingu. Po, është një kamp fiks. Është kamp fiks, për këtë i pyeta. Çfarë pajisje speciale duheshin për ngjitur Everestin? Detyrimisht thetrat që ka 7100 metrësh ishin të detyrueshme. Thetrat. Më pas ishte veshja kuqe që shkon në video, e cila kërkonte një kuqezi. Veshja kuqezi. Është një lloj amianti për të të mbrojtur nga Po. Ishte një veshje më mbrojtur nga ftohti, e kryuar me pupla, më trashë se sa veshjet e tjera, e cila ishte... Nuk të pengonte në ngjitje, nuk të nxehte? Fakisht në ngjitje edhe ngrohet nga ecja, po edhe të ishte një ruajtje e mirë ndaj ftohtit. Ishte ftohtë shumë? Ftohtë shumë detyrimisht. Sa ishte temperatura? Mund të luate minus 25, 30. Minus 30, po në maj fare? Sa ishte Fation në maj? Nuk kemi informacione të sakta se sa mund të ishte në maj, po besoj se mund të ishte më shumë se minus 30. Ja, dhe Erli domethënë ka një kujtim. Nga maja. Dora e tij është me të vërtet pati probleme, e zuri një smundet morthi, edhe tani e ka në përmirësime sipër. Për këtë arsye mban me... Po, e ka të rekomanduar nga doktori. Dhe nga minus 30 ca 40, ju erdhët në plus 30 ca në Shqipëri. Me njerë, mjafton 2 ditë fluturimi. Në çfarë, si u ndërtuan kampet, në çfarë lartësish u bë ambientimi? Ambientimi... Si përdoret 2 muajshi që është në dispozicion?
Kampi parë, që ishte kampi bazë, ishte në rrethim 5000 metra. Pastaj për të shkuar në kampin... Sa kohë qëndruat në 5000 metra? Në 500 metra qëndruam rreth 5-6-7 ditë, dhe pastaj avancuam për... Ambientohet njeriu në 5000 metra? Ishe normal të qëndroje një javë? Kur qëndruam në... Se unë mbaj mend njerë që kam shkuar në Kabul, në Afganistan, që ishe në lartësi, mbi lartësinë normale, me zi merja frymë. Kur qëndruam në 500 metra, bënim dhe aklimatizim. Unë gjitëm në majat aty afër, gjistim 700 metra dhe ulim poshtë për sëri. Kjo zgjati për 5-6 ditë. Ka që diferencë madhe kishe 700 metra në atë lartësi? Pasi në çdo kamp, pothuajse lartësia që ne ngjisnim ishte pothuajse 700 metra. Pavarësisht se nga kampi bazë, për shkuar në kampin bazë të avancuar, ishin 22 kilometra. 22 kilometra. Kjo faktikisht u bënte në 2 pjesë. Në 5700 metra u bënte një kamp tjetër i avancuar, quhet. Po. Dhe kalonim natën aty dhe të nesën vazhdonim për në kampin bazë të avancuar 6400 metra. Ku arrin në 6400 metra, aty përsëri bënim një aklimatizim tjetër në majat aty afër, rreth 700 metra dhe u kthenim përsëri. Dhe po faktikisht ku shkuam në 6400 metra për të bërë aklimatizimin, disa nga ne, sidomos unë ndjeva shumë keq, nuk kisha në gjendje, s'kisha uri, s'kisha kështu dhe u detyruam përsëri, s'kisha oreks, dhe u detyruam përsëri të kthehemi në 500 metra, pasi aklimatizimi jonë nuk ishte i plot. Pra si pas shoqëruesve nuk ishit ende të përgatitur? Jo, nuk ishim ende të përgatitur të bënim aklimatizimin që shkonte deri në lartësinë 7800 metra. Dhe u kthyem përsëri në kampin bazë 500 metra. Se kush do të mbaj dietë tani, niset në lartësinë 6000 metra, edhe është zgjedhja më e mirë. Dhe pastaj ku u vendoset? Baza e fundit ishte në lartësinë 7300? Kampi parë pastaj vjen në lartësinë 7100 metra. Aty fletëm një natë dhe pastaj avancuam për të bërë aklimatizimin deri në 7800 metra. Po ne shkuam deri në 7400 metra për arsye se era ishte shumë e fortë, mbi 40 km/h dhe ishte e pamundur të vazhdojmë më lart. Kështu që aklimatizimi jonë zgjati deri në lartësinë 7400 metra. Pastaj u kthyem në 6400 dhe në 5000. Aty pritëm 6-7 deri në 8 ditë për që trupi të marrë veten me oksigjen, pasi duhet patjetër, dhe gjetëm dritaren me datën 26 maj. Në lartësinë 6000 metra mund të funksionosh normalisht me frymëmarrje. Prap, nuk është e mjaftueshme 6400 metra. 5000 metra ishte më se mjaftueshme për që trupi të marrë veten me oksigjen. Nga cila lartësi u nisët natën e fundit? Atëherë, nisja ose atë që ne në gjuhën alpinistike quajmë sulmi i majës, filloi me datë 20 nga lartësia 5000 metra. 5000 metra. 5000 metra. Çdo ditë ne ecnim ngjiteshim rreth 700 metra. Dhe stabilizoheshim në kampin. Flinim një natë. Dhe ngjitja zgjati 4 net e 5 ditë. 4 net e 5 ditë. Nga lartësia 5000 metra për të shkuar në 8848 metra. Po. Unë nisim me datë 20 dhe me datë 25 në orën 7:30 mëngjesit kemi qenë në majën e malit me orën lokale dhe në lartësinë, siç e tha dhe Gerti më parë, në 1000 metrat e fundit fillon përdorimi i oksigjenit, sepse quhet dhe zona e vdekjes. Po. Tani të kuptojmë, ka njerëz dhe individ të cilët mund ta fillojnë oksigjenin edhe shumë më poshtë. Ju ku e nisët eksakt? Ne nisëm në kampin e 4, 3 apo 4, 7800 është kampi 2 quhet. Po. Në 7800 metra. Domethënë disa prej nesh e nisën 100 metra më poshtë, sepse duke bërë ngjitjen u bë shumë vonë, u arsua shumë dhe sherpat nuk donin që ne të arrinim me errësirë lart. Po. Kështu që na dhan bombula në 7700 metra, ndërsa Fationi dhe Gerti që e kishin ngjitur më shpejt atë ditë ngjitjen, itinerarin, kishin arritur në tenda përpara errësirës, kështu që nuk kishte nevojë ata. Në 7800 metra, në tenda duhet qëndroje me oksigjen? Po, edhe fjetja bëhet me oksigjen. Edhe fjetja bëhet me oksigjen? Edhe fjetja bëhet me oksigjen dhe për sa kohë ju keni qenë me oksigjen të marrë në mënyrë artificiale? Ne kemi qenë nga 7800 metrashi dhe për sa kohë, si orë? Po, atëherë le të themi kemi arritur orës 8 ose të 8 darkës, apo unë kam arritur në orën 11 darkës në tent, për shembull, më duket Fationi me Gertin nga ora 8-9. Unë kam arritur nga ora 6. Dhe nga ajo ditë që ka qenë data 23 e darkës, 23 e darkës, 24 e darkës, 2 net. Deri në 25 të darkës. Do të thënë 3 ditë rresht ne kemi qenë përveç segmenteve ku kemi hequr maskat majt malit, kemi folur me njëri tjetrin, kemi qenë për 3 ditë me oksigjen.
Pra gati 72 orë ju keni qenë me mask oksigjeni? Sigurisht, kur jenë në ndënje në çadër, në tent, maska oksigjenit ose niveli oksigjenit është minimal, është shumë pak domethënë. Dhe të kuptojmë, oksigjeni është... Pra edhe në çadër kur rje me oksigjen, ha? Edhe fjetin, sepse në qoftë se në atë lartësi rri pa oksigjen, fillon dhimbja kokës, fillojnë këputjet dhe nuk e pastaj fuqi për të nesme për të ngjitur majën. Domethënë duhet që të sqarojmë diçka. Ç'a kuptohet me aklimatizim? Dhe ç'a është në thelb aklimatizimi? Aklimatizimi është që të stërvitësh trupin, jo thjesht jo nga aspektin fizik të forcës, po të përgatitësh më saktë trupin apo organizmin tënd, që të përshtatet me një densitet më të ulët oksigjeni në ajër. Në qoftë se nuk e arrin ta bësh këtë gjë, atëherë praktikisht nuk e asnjë lloj shansi që të ngjisësh malin. Dhe ç'a do të thotë të përshtatësh trupin në ato lloj lartësi, sidomos kur arrin në 1000 metrat e fundit, ke rreth 30% të densisë oksigjenit që kanë këtu ku jemi sot. Po. Dhe kjo do të thotë që zemra duhet punojë më shumë, shpretka duhet punojë më shumë për të prodhuar oazat kuqe, domethënë gjithë trupi është i sforcuar. Je në limitet e asaj që quhet jetesë njerëzore. Dhe arsyeja që një alpinist qëndron 1 muaj e gjysmë për aklimatizim është për të përshtatur. Është që trupi dhe organizmi të përshtatet. Nëse trupi dhe organizmi nuk përshtatet, ti nuk ngjitesh. Ke dështuar automatikisht. Nga grupi juaj të 6 të përshtaten. Nga grupi jonë të 6 të përshtaten. Dhe kjo është vështirësia e parë e ngjitjes. Versioni ngjitja finale drejt majës, për sa kohë u bë? Sikurse bëri një gjë përshtypje që thuhet që në orën 1 pas mesnate me orën e Shqipërisë në 7 të mëngjesit u ngjitën, që do thotë që ju jeni ngjitur gjatë natës apo jo? Gjatë natës, e gjithë ecja. Pse ngjitesh natën? Për shkak se gjatë natës ulet intensiteti i erës. Kjo ishte ajo dritare që ne gjetëm me datën 26 dhe data 26 u anullua, pasi mund të kishte përkeqësime të motit dhe lanë datën 25. Në datën 25 intensiteti i erës ishte më i vogël. Është më i vogël natës. Pra natën ka më pak erë se gjatë ditës, po si ngjitet njeriu natën në shkëmb? Po ne përdorim elektrik, madje gjatë ngjitjes natën rreth orës 3 të mëngjesit, kur unë po u ngjisja, pam njërin që kishte marruar drita e elektrikut dhe kishte ngelur aty, as nuk lëvizte. Po së ngrin njeriu kur ngelet aty? Domethënë, pse në minus 30 ca. Varet sa gjatë. Ishte akoma gjendje për të ecur dhe sapo na pa ne sigur lumturua dhe filloi të ecte mbas me. Me rreshtin tuaj, po. Po, mbas me. Po, ndërkohë rreth çfarë ore ju filluat kishte dritë pra të shihnit, se ngjitja natën ka dhe problemin që duket sikur nuk sheh më. Po, drita ndonëse filloi rreth orës 5:30-6, madje pata si një ndjenjë frikë se para se tu bënte dritë, mendova që mos jemi herët, se për arsye në qoftë se ti ke një ritëm të shpejtë, mund të arrish në majën e Everestit dhe natën, rreth orës 4, dhe është akoma errësirë dhe ti nuk bën dot foto. Nuk bën dot foto. Presësh. Ti kanë dhe kod gjitha e ngjitje. Mërshme. Takuam me Gjergj, ishim kur po, takuam një person që ishin nga Arabia Saudite, ishin ngjitur më shpejt dhe i kishin dashur të rrinin në majë 1 orë derisa të zbartë dhe të bënin foto. Maj tamam? Maj tamam. Ka hapësirë të madhe që mund të rish? Ka hapësirë. Që edhe në qoftë se nuk mund të rish në maj, mund të rish pak më poshtë, ku është një hapësirë e mjaftueshme për të... Po varet se duhet kemi koncept të ndryshëm për hapësirën e mjaftueshme në dy. Kush quhet hapësirë e mjaftueshme? Jo, ishte një hapësirë, pasi atje ke edhe elitar, ku vendos sigurisë. Kush të dëgjon tani mendon se është një fushë futbolli e madhe? Jo, nuk bëhet fjalë për fushë futbolli, bëhet fjalë për një hapësirë shumë të vogël, rreth 3-4 metra katror mund të... 3-4 metra katror? Po. Sa të rrish që të bjeri drita të bësh fotografi? Kurse në maj është thjesht një pjesë e vogël, mund të themi që është thjesht në këtë formë. I mban do të 6? I mban pasi. 6 persona bashkë? Po. Ky është moment ngjitje, nuk është momenti i majës. Apo jo? Të 6 po? Nuk kemi qenë të 6 bashkë, sepse ngjitur 3-3 po. Siç e thash edhe më parë, vështirësia e parë ishte aklimatizimi. Ja si niset nga kampi bazë drejt majës. Po. Vështirësia dytë ka të bëjë me ngjitjen që bëhet 4 ditët e fundit ose 5 ditët e fundit, sepse është një sportsim fizik dhe këtu pastaj duke presupozuar që aklimatizimi pak a shumë të gjithë personat kanë arritur një nivel të pëlqyeshëm dhe të mjaftueshëm aklimatizimi, kjo pastaj ka të bëjë me forcën fizike të çdo individi. Dhe ne biseduam disa herë përpara nisjes, nëse do e ngjisnim majën bashkë apo do e ngjisnim veç në kuptimin
për të shkelur majën, dhe e lam të hapur në mënyrë që të mos pengonim njëri tjetrin, domethënë mos tonim dakord do shkojmë 3 apo 6 veta bashkë dhe ata që ishin më të shpejt mund të pengoheshin dhe mbase si thua dështonte gjithë ekspedita. Ju ishit 3 të parët që... Kështu që për arsye ritmi... Për sa kohë keni ecur në dritë? Për arsye ritmi ne kemi ecur rreth 9 orë në total, në 3 të parët. 9 orë pa ndalim? Marshim, po, nga ora 11 e natës deri në orën 7:30 mëngjesit. 9 orë. Ngjitje se jo marshim, se marshimi Jo, po mirë, marshim në ngjitje domethënë. Dhe në dritë ne kemi ecur rreth 2 orë. 2 orët e fundit vetëm kanë qenë me dritë, por mund të thoja kanë qenë 2 orët më të mira sepse duke dalë drita temperatura ngro pak. Po. Drita sigur normalisht jep njeriu një lloj ndjesie më të mirë, e sheh diçka dhe unë për shembull personalisht vet kur sidosh kur doli drita dhe pash dhe majën, maja ishte akoma 200 metra, 250 metra lart, por unë ndjeva komplet 250 metra ju deshën 2 orë për t'i bërë. Ne kemi bërë 600 metra ngjitje, sepse nga 8300 që deri në ngjitje është 550 metra për 9 orë. Dhe kjo ishte koha më e mirë e grupit, sepse 2 antarët 550 metra për 9 orë. Për 9 orë. 2 antarët e fundit e kanë bërë për 11 orë. Domethënë ishte dhe ata që ishin alpinistët më të mirë që ne takuam e kishin bërë për rreth 7 orë gjys, më i miri. Gjergj, çka kishte aty në majë? Duke i bukur? Tani të them drejtën, se duket sikur jenë çatinë e botës. Kur kam arritur në majë, se unë mbaj mend kur janë çatinë e shtëpisë ishte lumturi e madhe se shifja çatitë e komshive rrotull. Jo, është e vërtetë. Në majë Himalajeve çfarë? Unë kur kam arritur në majë kam qarë, nga gëzimi, nga gazllimi, nga stresi, një ekspeditë 2 muaj, unë jam përlotur personalisht. Flamurin e ngulët? Flamurin e bëm foton, se nuk e bëm me të ngulur. Foto aty jam unë dhe Gerti, sepse Fationi ishte duke bërë ca foto tjera rreth rrotull. Kjo është maja tani, ja? Kjo është këtu unë jam 4 metra, se këtu jam unë duke nxjerr kukullat kalamajve, duke treguar kalamajve domethënë që se më kishin lënë kalamaj disa kukulla tyre për të çuar në majtë Everestit. Po. Këtu jam 4 metra poshtë majës, 3 metra. 3 metra poshtë majës, 8825-26 metra përësisht. Sepse kishte disa njerëz aty në majë që vinin her mas here që po ngjiteshin dhe s'kishte kaq trafik ka maja Everestit. Jo, maja duket sikur ka trafik për një arsye, sepse të gjithë arrin aty në një periudhë 2 orëshe. Domethënë se takohen me ato që ngjiten nga jugu. Vinë dhe ata të pjesës tibetiane. Domethënë më lini t'ju shpjegoj diçka. Maja ngjitet në një periudhë midis 10-15 majit dhe 25-30 majit. Domethënë është një periudhë 2 javore. Tani përveç kësaj, dhe gjithë ngjitësit e botës, përveç kësaj, gjatë kësaj periudhe 2 javore, maja nuk është e ngjitshme çdo ditë, por është për shembull e ngjitshme 5 ditë. Dakor? Domethënë, ata 500 njerëz që thonë që janë ngjitur, duhet gjiten për këto 5 ditë që janë ngjitur në 5 ditë specifike dhe në 2 orë brenda 24 orësh. Pikërisht. Domethënë, në nga ky këndvështrim duket sikur ka një trafik të madh. Pra që do thotë kur zbret dhe ngjitesh dhe mund takosh alpinistë tjerë. Po patjetër, takon alpinistë tjerë. Që janë sepse të gjithë, domethënë, ata që u nisën natën me ne, nga ana veriore, u ngjitën rreth orës 9:30 deri në orën 11. Po. Domethënë të gjithë nisën brenda rreth 1 deri 2 orësh diferencë. Diferencë nga njëri tjetri. Dhe të gjithë arrin maj normalisht me 2 orë diferencë. Në maj, për shembull, duhet të ecësh shpejt dhe të arrish para orës 9 ose 10, sepse normalisht mas orës 10 fillon përkeqësohet moti. Po, dhe në 96 ka ndodhur një katastrofë ku kanë vdekur disa njerëz. Alpinistë. Për shkak sepse e morën shtruar, shkuan maj në orën 12 dhe në orën 2, erdhi një furtunë nga poshtë dhe sa vete ishin ato që gjysma e ekspeditës rreth 10 veta vdiqën. 16 veta është. 16 veta, po. Into thin air, që është ai libri. Domethënë, Everesti ka shumë gjëra specifike dhe kur bën diçka jashtë asaj kornize kohore që është eksperjenca do duhet ta bësh, praktikisht atë nivelin e rrezikut për ekspeditën që ke bërë e ke çuar në majën më të lartë. Në majën më të lartë. Një pyetje kam qeri, përse skeda ime thotë që zbritja është më e vështirë se ngjitja? Ne zakonisht në zbritje kemi gjithmonë më thjesht punën. Dhe është interesante sepse diskutojnë me trajnerin tonë se në alpinizëm quhet ngjitja apo nuk quhet zbritja. Sado që shumë herë rastis që janë zbritjet ato që me vërtet të lodhin e rrezikon shumë krahasim me ngjitjen. Edhe rasti i Everestit është diçka e ngjashme. Është shumë e lehtë krahasim me zbritjen e kam fjalën. Ta ngjitësh atë lloj terreni, ku përgjithsisht ngjitja e fundit është vetëm 600 metra, po ti bën një travers shumë të gjatë dhe të lodhshme dhe të rrezikshme sepse je gjithkohës duke ecur në përshkëmbi dhe poshtë ke gremin.
Dhe ndërkohë kur Që do thotë është më e vështirë kontrolli në zbritje. Në zbritje, gjithë kjo të kthehet në një minutë shumë të madhe, shumë e vështirë të kontrollosh. Si kohë fizike, ngjitja dhe zbritja janë të barabarta? Është më e shkurtër zbritja, normalisht. Më e shkurtër zbritja, por më e rrezikshme. Shumë më e lodhshme, përveç faktit që pasi ke bërë ngjitjen, pothuajse ke harxuar pjesën më të madhe të energjive. Se ke ngjitur nëntor. Është fakt që në Everest shumica e njerëzve vdesin sepse nuk kanë më energji. Pra, mund të ketë shumë njerëz që e kanë ngjitur majën, dhe kur kthehen nuk kanë më. Jo, një minutë, 9 orë u ngjitët. Sa qëndrua dhe në maj? Ne kemi unë Gjergj kemi qëndruar 2 orë. Fationi mund të kenë qëndruar diku ke 1 orë e gjys, pak më pak. Qëndrova më pak pasi kisha dhimbje dhe më dësh të ktheja. Po jo, 2 orë qëndrim dhe pastaj zbritje. Sa orë tjera zbritje? Kjo ishte relative, unë kam pat një problem me gjurin, kështu që më ka shkuar zbritja shumë gjatë, po besoj djemve tjerë, Gjergjit, Fationit, Erlit i ka shkuar shumë më shkurt. Besoj rreth 6 orë duhet të ka shkuar zbritje? 6 orë, pra 9 ngjitje, 6 zbritje, 15, 2 qëndrim atje, 17 orë pa pushim, paka shumë. Edhe më shumë, sepse 17 orë pa pushim njerë, haj? Se 17 orë pa ngrënë? Frime kemi ngrënë ato 2 ditë. Janë më shumë se 17 orë. Janë më shumë sepse ditën që ne para se të nisishim në orën 11, ne kishim marshuar rreth 8 orë, kishim bërë vetëm 3 orë pushim, 4 orë pushim, dhe pastaj filluam ngjitjen në orën 11. Domethënë në fakt ngjitja vionte që përpara thoni që në mëngjes të ditës së parë. Ky 17-18 orë është fare pa pushim. Po, fare pa pushim, pa u futur në tent. Nëse mund ta quajmë pa pushim, pa u futur në tent. Po thuajse edhe pa ngrënë. Ushqimi ka qenë shumë i kufizuar për 17 minuta. Çfarë haje? Më pyet drejtën. Më shumë ti në kapën e ndryshme, më shumë të ushqime kushtoj ishte mbrumrat, drithra. Po këtë 17-18 orë në ngjitjes? Maksimum ndaj frutat thata që më kishe në çantë. Vetëm frutat thata? 17 orë eci me frutat thata? Në dalje se mund të bëj rrugës, u sheshëm frutat thata. I që keni të përgatit dhe për në i greburie. Çokoladë ishte arritje madhe. Si? Kur gjeta një çokoladë të 17-18 orë, nuk ishit në... I vetmi që kam... Gjatë ngjitjes nuk është se kishim shumë mundësi për të ngrënë. Vetëm ai pushimi i shkurtër që patëm në kampin 8300 metra, ku në ato orar të shkurtër duhet pushoje, mundësisht flije nëse ishe fizikisht e mundur për se cilin për ne shpite dhe të hante diçka të vogël. Nuk ishte problem gjumi me 2-3 orë Me gjumë? vërtet ishte shumë problem, pasi gjithë natës ato tendat bërë një zhumë, po them nuk e ke iden, vetëm dremitje të vogla ka gjumë, nuk ka gjumë në Everest. Unë bajmën për 2 muaj, vetëm 5 net mund të kem, mund mbajmën që ka qenë natë pa erë, vetëm 5 net për 2 muaj. Herë dherë, Erë erë fort, shumë e fort. edhe temperaturat Kjo është arsye përse janë 15 ditë që mund të gjesh vetëm 1 ditë ose 2 ditë për të ngjitur majën, për arsye se era është shumë e fortë. Ndërkohë le të ndjekim historikun e Himalajeve, nuk e di se regjia ka gati, që është një material mjaft interesant, dhe pas tyre të kalojmë spotet publicitare. Everesti është maja më e lartë e botës. Emri i tij në gjuhën vendase është Jomolungma, apo çatia e universit. Por europianët e pagëzuan me emrin Everest në vitin 1865. Aso kohë, guvernatori anglez i Indisë i vuri këtë emër në nder të Sir George Everest, që për shumë vite u mor me matjet gjeografike në Indi. Në fakt, edhe historia e matjeve të majës më të lartë në botë nis pikërisht rreth atyre viteve, mes shumë përpjekjeve të bëra nga specialistë të kohës. Megjithatë, vetëm në vitin 1852, një i punësuar në armatën indiane, Radhanasi Gdar, duke verifikuar matjet e bëra deri në ato kohë, lokalizoi një majë dominante, si më të lartën, përkatësisht në kuotën e 29.002 këmbëve, ose ndryshe 8.840 metra. Është befasuese në fakt afërsia e kësaj matje me lartësinë aktuale të malit, 8.848 metra. Gjatë kësaj kohe të gjatë ka patur shumë mënyra për të verifikuar lartësinë më të madhe të botës, duke përdorur edhe teknika të ndryshme. Më e fundit ka qenë matja satelitore, e cila gjithsesi vazhdon ta rendisë Everestin malin më të lartë të globit. Përpjekjet e para për të arritur në majën e Everestit nisën në vitin 1921.
kur u organizua dhe ekspedita e parë britanike. Gjatë ekspeditës angleze në Everest në vitin 1924, George Mallory dhe Andrew Irvine u zhdukën gjatë një tentative për të ngjitur në pjesën veriore të malit. Numri alpinistëve që kanë ngjitur majën e malit Everest ka shkuar në 6.000 që prej vitit 1953, kur neozelandezi Edmund Hillary dhe shoqëruesi i tij Tenzing Norgay pushtuan për herë të parë majën e malit. Në 8 maj të vitit 1978, Reynold Messner dhe Peter Habeler arritën të ngjiteshin në maj pa nevojën e bombulave të oksigjenit. Megjithatë, ngjitjet masive në Everest nisën rreth viteve 80, atëherë kur edhe numri alpinistëve që pushtonin çatin e botës u rrit ndjeshëm. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision, të fokusuar tek ngjitja e 6 alpinistëve shqiptar në majën më të lartë të Himalajeve në Everest, 8.848 metra, një grup i cili u vendos në Himalaje që prej 2 prillit të këtij viti u ngjit në majën më të lartë të globit në 25 maj, rreth orës 1 pas mesnate me orën shqiptare, rreth orës 7 mëngjesit me orën lokale, duke nisur nga ana jugore, pra nga ana nepaleze e Himalajeve, një ngjitje e cila përkon me 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë, por njëkohësisht është dhe ngjitja e parë e flamurit shqiptar në majën më të lartë të globit. Zoti Bojaxhi, sa shtete kanë përfaqësimin e tyre që do të thotë janë ngjitur në majën e Himalajeve? Të them drejtën, nuk e di sa shtete, por e di që ka shumë shtete që alpinistë nga të cilët kanë ngjitur majën. Po? Duhet të them që sepse edhe nga çka kam dëgjuar nga media këtu në Shqipëri kur arritëm, kemi biles kam dëgjuar dhe fjalën hero, domethënë, po më duket pak kështu, domethënë, pak e panevojshme, por ne kemi edhe pak heroizmin për sport, ma më edhe heroizmi popullit tonë shekuj. Po, e kemi. Kishte çdo gjë që bëj futej ke heroizmi, kështu që të ngjitesh Himalajet prap më shumë heroizëm se sa. Ky është një pasion që ne kemi. Dhe unë di që për shembull para 1 ose 2 vjetësh edhe nga Malizia kanë ngjitur alpinist. Po. Kam përshtypjen që alpinistë grekë kanë, flas për shumë për rajonin, alpinistë grekë kanë ngjitur, jo shumë, po e kanë ngjitur 2-3. Alpinistë serbe kanë ngjitur, alpinistë kroat dhe slovenë kanë ngjitur. Ka mundësi dhe një alpinist maqedonas ta ketë ngjitur. Ajo që është e veçantë në rastin tonë që neve arritëm që të 6 të ngjiteshim dhe ishte gjithë ekipi. Po, kjo është një gjë interesante, por edhe kjo nuk është një lloj rekordi. Domethënë kam dëgjuar fjalën përdorimin e fjalëve rekord, në alpinizëm nuk ka rekorde. Dhe nuk besoj që asnjë nga ne të 6 ka thyer rekorde. Por ne sigurisht jemi krenar si individ që e kemi ngjitur këtë maj dhe jemi krenar që kemi arritur ta ngjisim flamurin shqiptar me rastin e 100 vjetorit pavarësisë. Çdo gjë tjetër pastaj është pak e egzaltimi që ndodh gjithmonë. Pikërisht. Por unë do të thoja që për një alpinist biles nga njerë të vjen dhe turp kur egzaltohen gjithë dhe fillojnë. Ne kemi ndjerë vetëm pak, kur kemi ardhur kemi ndjerë vetëm pak keq në një lloj mënyre, por nga ana tjetër ngjitja e Everestit është një vështirësi e lartë fizike, nuk është një vështirësi e lartë teknike. Ka shumë male të tjera në botë, edhe në Himalaje, që janë teknikisht më të vështirë se Everesti. Marrim rastin në zonën e Himalajeve K2-shi. K2-shi mund të jetë ngjitur vetëm nga 150 veta. Është një mal shumë më teknik, gjithmonë teknik akulli kryesisht, në akull. Dhe është një mal që ka një numër masë po aq të madhe vdekjes sa Everesti, pavarësisht se është ngjitur nga më pak. Është e vërtetë që në filmime shfaqen që ju keni parë dhe alpinistë të ngrirë? Po, domethënë është e përmendur dhe Gerti, ne kemi parë 10-12 veta. Po përse nuk i tërheqin për aty, apo është e pamundur? Është një kosto e madhe dhe ata që familjet e tyre ose nuk kanë familje ose familjet nuk kanë mundësi. Disa familje mund t'i kenë lënë vetë me idenë që ky njeri do donte që t'ishte, si thua, t'ishte i vdekur dhe të qëndronte, trupit i të qëndronte në Everest. Terreni është shumë i vështirë për të transportuar. Por edhe zbritja është shumë e vështirë. Në Everest, në mal, pra janë alpinistë të ngrirë që qëndrojnë, trupa të ngrirë që qëndrojnë atje. Prej vitesh? Po. Prej vitesh, po. Domethënë në Everest ka trupa
që janë atje që të paktën prej 90 vjetësh, 100 vjetësh. 90-100 vjetësh dhe trupi qëndron nga në jugor. Dhe qëndroni pa prishur aty? Po, qëndron. Aty trupi praktikisht mumifikohet, sepse nga i ftohtë dhe është ajri, është i thatë, është shumë ftohtë dhe era, gjithashtu që frujnë gjithkohon, i thanë trupat. Nuk ka kalbëzim të mirëfillt. Po. Ne pam rreth 10-12 trupa, po unë nga informacionin që kam në gjithë malin e Everestit, mund të jenë rreth... Ne kishim dhe filmimin. Ja ku është një trup i vdekur. Ky është një njeri me kokë përmbysët, do të kuptohet, këmbët i ka sipër, dhe kokën e kishte poshtë. Kurse ky është tjetër rast. Ky është në një guvë. Është personi vdekur, ë? Po, personi vdekur. Dhe mund të ketë vdekur dhe vite përpara. Po, sigur që nuk ka vdekur këtë vit, ndërsa neve pam vetëm një person, një alpinist spanjoll. Po, ja ku është, po. Po, ky është një person me kokë poshtë, dhe po ta shikoni edhe kokën, po ta shikosh me kujdes e ka të tharë. E ka dekompozuar, po. Dekompozuar. Po. Pra që i bie të ketë shumë vite ndoshta. Ai mund të ketë 2-3 vjet për shembull. Të paktën, kurse një pam vetëm një trup që kishte vdekur një javë para nesh në ngjitje. Ishte një alpinist spanjoll i cili kishte ngjitur majën, është ai që përmendi Gerti. Vdesin sepse ngelen aty dhe ngrin. Nuk kanë fuqi, po. Nuk kanë fuqi të zbresë. Televizin dhe pastaj në momentin që ti nuk ke fuqi, eventualisht mbaron dhe oksigjeni. Po. Dhe pastaj për punë orësh ti ngrin dhe vdes, Po. Dhe pat një alpinist spanjoll i cili... Një alpinist spanjoll i cili kishte vdekur një javë përpara. Këto ishin trupat që ne pam që ishin në shteg, sepse mund të ketë dhe njerëz që mund të kenë vdekur për arsye aksidentesh dhe kanë rënë në gremin. Po, dhe nuk janë gjatë rrugës, nuk janë gjatë itinerarit. Kurse këto ishin njerëz që kishte raste duhet të shmangje shtegun, duhet të bëjë një devijim 1-2 metra, që mos skelë trupin e njeriut. Në shtegun ku ngjitet? Ai është litari ku ecin alpinistët dhe ai personi është litari ku ecin alpinistët. Po, kthej edhe herë mbrapa. Ai ishte litari ku ecin alpinistët. Pra, kjo është kurse ky njeri te këmbët e tij, mbi këmbët e tij nuk duket. Është litari. Ky është litari me cilin ecin alpinistët. Ky është litari që ne kalojmë. Pra ti kalon 10 cm nga 20-30 cm ngjitur me të. Nga njëri ndodh që i kalon përsipër se ndonjëherë e ka litarin poshtë, ka ngelur sipër litare dhe duhet i bish. Nuk është e tmerrshme? Kur nuk trembesh? Shikoj kur pyetën herën e parë, për këtë çështje i thash që në fillim përpiqeshim të shmangnim trupat. Normalisht kur shikon trupin e parë njerëz nuk është shumë e lehtë. Në momentet e fundit kur dhe ne ishim shumë të lodhur, nuk i shmangnim më fare, kalonim mes përmes. Nuk kishim më fuqi. Nuk të tremb, nuk ndihesh. Nga një anë të tremb, nga një anë të bën të mbledhësh veten dhe thuash nuk dua të përfundoj kështu që i jepi vëlla ec përpara. Mos e zgjat shumë muhabetin. Pa është me vllazëri, është puna ke fuqi të ecësh përpara. E kuptoj, po të bën të mbledhësh, domethënë sepse është edhe ana psikologjike kur ngjit malin, nuk është vetëm ana fizike. Dhe sigurisht në një aspekt kjo është një lloj shoku. Po nga ana tjetër, shokit tmerrshëm, jo? Po nga ana tjetër të bën të mbledhësh veten dhe të ecësh përpara. Që është. Cilat janë objektivat e mëtejshme? Mbasi Malajeve. Me thënë të drejtën, objektivi imi kryesor ishte Everesti, kështu që është dhe me gjuhën tibetiane, Chomolunga, nëna mbretëresh. Chomolunga, po. Dhe kështu që për unë nuk është kam objektiva tjera, dhe më thënë, çunat kanë qef të bëjnë 7 majat. Da më thënë e mbyllë me Chomolungën. Jo se kam mbyllur, por për momentin jam i ngopur me malin, tani dua vetëm plazh. Fationi e ka zakon sa herë ngjit një mal, në fillim thotë unë s'bëj më. Po, të tjera dhe mas 2-3 muaj do shikosh pjesë e grupit, mos e ki merak të pjesë domethënë. Për sqaruar më shumë për këtë punën e planeve që ne kemi për të ardhmen, me që kemi edhe grafikën aty. Shoqata ku ne aderojmë aktualisht, shoqata Dajti, shisa pak kemi. Më të lartin, po vetëm një. Ne nuk është se kemi filluar me Everestin, është një plan disa vjeçar, i cili ka filluar 7 majat për 7 kontinentet, i cili ka filluar me Kilimanxharon, që është maja më e lartë e Afrikës. Deri në maj ngjitet Kilimanxharo? Urdhëro? Deri në maj ngjitet Kilimanxharo? Po. Mund të them që është mali më i bukur që kam gjetur, është eksperiencë unike, sepse duke filluar në një zonë ekuatoriale, fillon i kalon gjithë klimat me radhë. Shkon deri në pol, është një eksperiencë shumë e veçantë, mali më i bukur që unë kam. Pra ju e keni ngjitur dhe Kilimanxharon? Po. Mali dytë që kemi ngjitur është Elbrus, i cili nuk ndodhet aty, që është maja më e lartë e Europës. Everest është maja 3. Dhe mendojmë që ndoshta më e mundshmja qoftë ekonomikisht, qoftë si përgatitje, mund të jetë maja më e lartë e Andeve në Amerikën Jugore, Aconcagua, që është edhe maja e dytë më e lartë e këtyre shtateve. Çdo më thënë financiarisht. Po, majat e tjera... 6.962 metra. Po, majat e tjera ka një kosto shumë më të lartë se kjo. Përse?
Po duhet marrë me radhë. Disa maja, si që është McKinley në Amerikë, në Alaskë, ka një monopol të atill që kushtozon këtë çmim. Maja, si që është Wilson, ndodhet në një zonë e cila vetë zonat kushtozon që tjetë me shtreta. E njëjta gjë edhe për majën e Oqeanisë. Kështu që besoj që Po për Antarktidën, organizohen ekskursione për ngjitje? Organizohen, po janë kosto për alpinistësh më e shtrenjtë sa të ngjitësh Everestin, sepse nuk ka kompani lokale, janë gjitha kompani perëndimore, nuk ka punonjës ose sherpa guida lokale që mund të jenë me çmime të lira. Nuk ka kompani komerciale që të fluturosh deri atje. Domethënë është më shtrenjtë të ngjitësh Vinson sesa Everest, sesa Everest, se tash Kilimanjaro. Për kosto për alpinist. Pra ideja është Amerika e Jugut. Urojmë që të jetë synimi ynë i arshëm. Kërkon të njëjtën kohë fizike sa Kjo maj, jo, normalisht kërkon shumë më pak, kërkon 1/4 e kohës si kërkon Everest. 1/4, pra një 15 ditor, një 15 ditë. Për çfarë arsye? Po normalisht lartësia është e para, edhe është edhe kryesorja. Koha, pse domethënë koha është ajo që kushtozohet vetëm nga lartësia, nga ajri, nga mungesa e ajrit. Ana fizike edhe teknike nuk ndikon të kjo. Do ngjitesh prap? Po tjetër. Patjetër. Bashkë me Gertin edhe alpinistët e tjerë, kemi nisur 7 majit bashkë me Gerti ke filluar dhe me Kilimanjaro, bashkë një kohë, një ekspedit. Gjithashtu edhe unë kam vazhduar me Elbruse. Më tetë, pra e ke ngjitur 3 maja nga 7 majat që ka 3 nga 7. Që nxjerr interneti si majat që duhet. Edhe sa çfarë mosheje? 22 vjeçare. 22 vjeç 3 maja. Po, 22 vjeç unë kam bërë vetëm zbor mamurras. Nga njëra kodër të fusha hajdutëve i binim rrotull me një push në krah. Kështu që e ke nisur shumë mirë me këtë. Gjergj. Po unë padyshim që do vazhdoj të ngjis male sepse e kam, siç të thash, një lloj pasioni, është edhe një mënyrë për të larguar nga qyteti, nga rrëmuja, nga zhurma, domethënë kjo nuk diskutohet. Pastaj pjesa e ngjitjes këtyre majeve ndërkombëtare, ajo varet nga shumë faktorë. Në radhë parë, një nga kufizuesit kryesorë të ngjitjes këtyre majeve është kosto. Domethënë na duhet gjithmonë përpara se të ngjisim me majë që gjejmë sponsor. Dhe mbase në këtë rast është edhe vendi për të falendëruar sepse Raiffeisen dhe Vodafone si 2 sponsorit tanë kryesor për ngjitjen e Everest. Dhe domethënë kosto financiare është elementi i parë që duhet zgjidhur. Si shumicën e gjëra që duhen bërë në jetë. Dhe pas asaj, pastaj sigurisht ka të bëjë, sepse duhet fillosh përpara një ngjitje të intensifikosh përgatitjen fizike. Jo që parë pyetet, kam përshtypjen Fationi masi se kuptoj pyetjen tamam, që sa kohë jeni dashur përgatitur në çfarë përgatitje për ngjitur Everestin. Ne kemi filluar rreth 1 vit përpara stërvitjen, por sidomos 5-6 muaj të fundit para nisjes kanë qenë shumë intensive. Mendoj që secili nga ne pothuajse 6 ditë në javë ka bërë stërvitje. Unë palestrën e bëra si tip zyre, domethënë nuk shkoja më në zyrë, por shkoja në palestër 6 ditë javës. Kështu që edhe për një ngjitje të ardhshme përsëri do duhet një periudhë kohore. Po, patjetër, rikuperimi dhe përgatitje. Në varësi të llojit të ngjitjes, edhe lloji përgatitjes, sepse për shembull maja që nuk është këtu e Oqeanisë, nuk është një majë me borë, është një majë teknike shkëmbore. Domethënë ajo është më teknike nga ana e kacavarjes dhe kërkon tjetër lloj përgatitje nga këto majë të tjera. Por nuk ka problemin që kishte Everesti me oksigjenin dhe me... E ka, por për shkak sepse ngjitjet shkëmbore bëhen më të avashta, e bën më gradualisht ngjitjen dhe aklimatizimi gjithashtu bëhet në mënyrë natyrshme. A është masivizuar alpinizmi në Shqipëri? Jo, fatkeqësisht alpinizmi nuk është i masivizuar, dhe fatkeqësisht ne jemi një vend malor, po një vend pa aktivitete sportive malore. Dhe edhe në takimin që bëm me kryeministrin kur na priti për ngjitjen e Everestit, një nga gjërat që i sugjeruam ishte që mbasi kjo lloj ngjitje mund të përdoret si një shtys për të masivizuar pak më shumë, jo thjesht alpinizmin, po aktivitetet në natyrë në Shqipëri. Dhe ecjen, sepse normalisht alpinizmi është një sport i specializuar i natyrës. Fakt disa itinerare shqiptare janë futur dhe janë të njohura ndërkombëtarisht tani, sidomos të Veriut apo jo? Po, domethënë Alpet e Veriut, sidomos në Theth dhe Valbon, janë goxha të pëlqyera. Ne kur shkojmë tani shohim shpesh herë shumë të huaj që dikur nuk shikoje pothuajse asnjë. Por unë do të thoja që si në çdo vend tjetër, si thua aktivitetet në natyrë apo turizmi në natyrë, duke përfshirë dhe alpinizmin apo trekking apo hiking, sepse ka grada të ndryshme të pjesëmarrjes, nuk bëhen dot
si thua, nuk stabilizohen dot nëse vetë popullata lokale nuk ka një lloj tendence për t'i bërë këto aktivitete. Kurse kur popullata ka tendencën për shkuar në Durrës në plazh, për të shëlluar në diell, siç thatë ju, atëherë kjo përbën problem. Domethënë, po nuk e di nëse keni qenë në Malin e Bardhë në Francë, në Chamonix, domethënë atë luginën. Ajo luginë është e mbushur me njerëz që nga niveli poshtëm, që nga asfalti duke bërë shëtitje me bicikleta, që nga një faqe shkëmbore buzërrugës duke mësuar ca fëmijë se si të bëjnë kacavarje, deri në majt malit, po ta presësh malin me thela, është i mbushur me aktivitete. Dhe këto aktivitete 60% mund të jenë francez, nuk janë anglez apo gjerman apo shqiptar. Dhe kur të arrihet kjo, atëherë ne do themi që kemi një pjesëmarrje të plotë dhe një turizëm apo një sport në natyrë të plotë dhe të shëndetshëm, si thosh. Pyetja e fundit para se të fus një material filmik që me statistika që është dhe materiali i fundit, pastaj spotet publicitare dhe kalojmë pjesën e tretë. Do ngjiteshit sërish në Everest? A ka një thirrje, një lloj adrenaline që të fton sërish ngjitesh? Unë nuk e kam në plan, por e vetmja gjë që mund të më bënte ta tentoja Everestin për herë të dytë, ishte nëse do ta provoja pa oksigjen. Pa oksigjen? Po. Sa veta? Deri tani 2 veta janë ngjitur pa oksigjen në stadium. Jo, janë më shumë, 2-3% e alpinistëve që kanë ngjitur Everest. Ngjisin pa oksigjen. Po ka njerëz me organizëm shumë të fuqishëm kardiovaskular dhe arrin ta përballojnë këtë lloj ngjitje. Padyshim janë njerëz jashtëzakonisht të talentuar dhe me kapacitet jashtëzakonshëm kardiovaskular. Bëjnë dhe një injeksion. Tani varet, mund të ketë në disa mund ta bëjnë dhe me hile. Është një fat kohor që duhet ta respektosh, për ndryshe. Po ka njerëz që e bëjnë dhe pa hile, mos i futemi kësaj teme në kuptimin e hileve, por unë do të thoja që përveç një tentative të tillë të cilën nuk mendoj se do ta ndërmarr, nuk besoj që do ta bëja përsëri. Unë para se të bëja ngjitjen ose gjatë ngjitjes e kisha në mendje ta provoja apo jo me apo pa oksigjen, por vendosa pastaj që thjesht ta bëj ngjitjen si gjithë tjerët. Normal, sepse duhet provohet njëherë përpara. Erli, do ngjitesh më? Apo s'ke asnjë tundim më tutje? Quhet objektivi konsumuar. Tundim. Sigurisht mbas realizimit të 7 majave përpara jo, mund të krijoj një ide tjetër. Njëherë për një, Gerti? Ka aq shumë sfida në këtë planet që sa nuk jam thjesht më ofrojmë, sa nuk e di a do më jepet ajo mundësi, a do e jepja vetes atë mundësi për ta bërë dy raste, domethënë për që. Fation? Vetëm nëse do ishte Ti the nuk shkon më në asnjë vend fare, po. Vetëm nëse do ishte ndonjë arsye fortë, dhe nëse do e ngjisja, mund të tentoja nga jugu, pasi të shikoja edhe pjesën tjetër e jugut. Nga Tibeti. Nga Nepali. Nga Nepali. Atëherë le të kalojmë një material filmik që tregon statistikat e ngjitjeve dhe mas atij spotet publicitare për të kthyer pjesën e tretë. Sipas statistikave, të paktën 4.000 persona kanë mundur të ngjiten në majën më të lartë të botës, ndërkohë që 233 alpinistë kanë humbur jetën në tentativë për të ngjitur Everestin. Duke parë statistikat e viteve të fundit, vihet re se nga shkaku klasik i vdekjeve, ortreqet, viktimat kanë qenë të rralla, ndërkohë nga sëmundjet për shkak të lartësisë janë bërë më të zakonshme. Kjo nuk është një rastësi, pasi çdo vit qindra alpinistë tentojnë të ngjisin malin Everest, dhe shumë prej tyre nuk kanë eksperiencën e dur. Të dhënat tregojnë se viti 1996 ishte një nga më fatalët në historinë e ngjitjes së majës më të lartë të botës. 16 alpinistë humbën jetën duke ngjitur Everestin. Me gjithë vështirësitë, ndonjëherë të paimagjinueshme, ka nga ata që janë ngjitur disa herë në majë. Rekordi i takon nepalezit Apa Sherpa, i cili e ka ngjitur plot 21 herë Everestin në periudhën mes viteve 90 dhe vitit 2011. 13 vjeçari Jordan Romero është edhe më i riu mes atyre që kanë kapur majën e botës. Në vitin 2010, ai e ngjiti Everestin në anën tibetiane, kur ishte vetëm 13 vjeç. Nderuar teleshikuesi, një kthyer në këtë pjesë të emisionit me 2 nga alpinistët që ishin pjesë e grupit për 6 alpinistësh që ngjitën majën më të lartë Himalajeve, Everestin, në lartësinë 8848 metra.
Mateo dhe Xhimi Begeja, po e nis nga më i vogli për të i madhi, janë rasti i dytë në historinë e Himalajeve që bab dhe bir ngjisin majën më të lartë të globit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Begeja, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do të them të dyve, zoti Begeja, për të qenë ndoshta. Kur ka nisur pasioni juaj për alpinizmin? 7 vjeç. 7 vjeç? Po. Ku? Rastisht, sigurisht që mbreti Tiranës është mali i Dajtit. Edhe në malin e Dajtit, aty e kemi nisur alpinizmin. Ka qenë profesor shef kinju më i pari, që më ka marrë për herë të parë, i ka kërkuar leje timati, dhe ka marrë diçka tonë që shkojshëm me ndërmarrje atëherë në Dajt, më mori me ndërmarrjen e tij poligrafiku, diçka e tillë, se mbaj mend edhe 7 vjeç. Kam ngelur në mes të rrugës. 7 vjeç në mes të rrugës, 7 vjeç normal që do mbetesh në mes të rrugës. Më ka mbajtur në krah dhe ka qenë një natë që se harroj, kemi shkuar të nesme të qava që shijes, ka qenë dimër, mbajmë me ski, kam një fotografi të atit. Nuk e prisja që nga ju do të ma bëshit këtë pyetje të parën dhe me të vërtetë e vlerësoj. Pastaj filloi globit gjithmonë do ketë një pasion për të ngjitur në ca maja që janë më afër vendit ku je lindur dhe e rritur. Patjetër niset sigurisht çdo gjë fillon me një dëshirë, kthehet në një pasion, pastaj ky pasioni kthehet në një traditë dhe kur fillon e tradita bëhet i çike bezdisme kthehet smundje. Tashmë ne jemi të smur. Sa vjet keni që merreni me alpinizëm? Por të mirëfillt kam 34 vjet, 33-34 vjet. 33-34 vjet. Sa herë ushtroni alpinizmin? Gjatë javës, gjatë muajit? Stërvitja është një stërvitje siç bën një atlet. Që do thotë është e përhershme? E përhershme. Bëj stërvitje, kurse alpinizmin e mërfillt që ta kthesh në traditë, këto 10 e funit e kemi kthyer tani, tashmë unë bëj çdo diçtune diele në shkojmë nëpër male me shoqatën tonë Dajti Alpino Turistik por më përpara ishim të adheruar në ekipin e Tiranës, në ekipin shtatëtori atëherë dhe kishim bënim stërvitje siç bëhet një futbollist me 5 herë në javë, me pesosha, me këto të tjera dhe tjera, kështu ka qenë. Cilat janë majat që ju keni ngjitur në Shqipëri? Të gjitha. Çfarë më thënë të gjitha? Të gjitha albet e Shqipërisë, gjitha majat e Shqipërisë. Të gjithë majat e Shqipërisë. Cila është maja më e bukur e Shqipërisë për ju personalisht? Maja më e bukur për Shqipërisë dhe më e vështira është për mua është Arapi. Arapi është nëse keni parasysh thethin, është ajo faqja e shkëmbët përballë. Dhe jam pishman që se kam bërë. Kam qenë në grupin e 2 alpinistave të ekipit tonë, Ilir Tapia dhe Sokol Dok atëherë, që në 85-ën bën për herë të parë faqen e Arapit, që është 1800 metra pingull. 1800 metra pingull? Po, është 1800 metra pingull dhe ajo është faqja më e vështirë në Shqipëri. Atëherë kam qenë, mos gaboj, në 85 kam qenë 20 vjeç, kam qenë dimsi. Një shtyrë se profesorit Aleksandr do të më kishte shtyrë që të futesha në grupin, pas çka atëherë u luta që të futesha në grupin, po konsiderova i ri dhe më tepër se ishim 5 veta që po organizonin një ekspedit për të bërë faqen e Arapit përballë. Dhe për mua ajo ishte më interesante. Se harroj atë dhe se që po 2 ditë ngjitja të kam fletur në shkëmbë. Alpinista dhe ajo është ngjitja më e vështira, ndoshta dhe një nga faqet më të vështira. Mateo, në çfarë moshe ke filluar të merresh me alpinizëm? Ndërkohë regjia mund të vendos imazhe nga Himalajet, po? Sikurse babi, edhe unë kam filluar alpinizmin i vogël, shumë herë. Moshës 5-6 vjeç. 5-6 vjeç? Ku shkoje 5-6 vjeç? Atëherë mbaj mend që babi më merrte në malin e Dajtit, duke mësuar pak nga pak hiking, trekking, udhët, shtigjet për në Dajt. Për të ngjitur në Dajt. Derisa u bë sikur po bëj një xhiro për në bulevard. Kur keni filluar me ngjitjet më të vështira? Rreth çfarë moshi? Ngjitjet më të vështira, e para ka qenë për mua Mont Blanc në Francë, që ka qenë ngjitja e parë ndërkombëtare. Mali i Bardh, në çfarë moshe? Për shoqatën tonë dhe për mua personalisht, në moshën 15 vjeçare unë e kam pushtuar majën më të lartë në Europën perëndimore. 15 vjeç ju jeni ngjitur në majën më të lartë në Europën perëndimore. Po ngjitje të tjera në zonën tjetër? Në Kilimanjaro kam qenë ngjitur dhe në Kilimanjaro, në Tanzani, maja më e lartë në Afrikë dhe në Elbrus, në Kaukaz. Po, deri në lartësinë 5300 metra dhe më pas vjen maja më e lartë e botës. Sa vjeç jeni ju sot?
Sot 18 vjeç vizitë. 18 vjeç ju keni ngjitur 4 majat ndër më të lartat në botë. 18 vjeç që nuk e keni pasur këtë fat, zotë Begea apo jo? Ja. Ja. Është Nuk kishit mundësi ta kishit këtë fat. Për mua ishte kënaqësi dhe fat që Përse vendosët të shkonit në Kilimanjaro? Më fal, në Everest. Atë birë. Pra në pypës, se shkuat atë birë? Ja, unë dhash fjallën të kryeministit të ndërum të vendit tim, vjetë në ftesën që na bërje për Kilimanjaro, më dha i tham që me rastin e 100 vjetor, shoqata ka një projekt për pushtimin 7 Summits, 7 majt, 7 kontinentet. Dhe ne fillum me Mont Blancin, fillum me Kilimanjaro, me Elbrusin, pra fillum avash. Kishim të plan për të bërë Aconcagua, marrë më të lartë të Amerikës Jugut. Pastaj do bëshim me Klein në Amerikë, edhe pastaj kishim marrë në Antarktik. Por duke parë që viti jubilar i 100 vjetorit pavarësisë, atëherë mendum si shoqat që ne do të organizojmë ekspeditën për Everest. Ishte e parakoshme për ne, sepse akoma ndoshta nuk e ndjenim vetëm të pa përgatitur psikologjikisht. Jo të aftë, po të pa përgatitur, sepse ato që bëm ne është ekspedita e parë në historinë në sportit shqiptar që organizohet me një kosto kaq të madh. $200,000 ekspedit, nuk është pak. Po së janë kostot normale për gjithë. Për këtë. Dhe vendosëm për të shkum në Kilimanjaro, vendosëm të t'i themi kryeministit tonë, po. I dham fjale që ne do të shkem në Everest. Ai na mbështeti dhe falenderojm sepse na mbështeti nga gjitha drejtimet. Ishte i vështirë vendimi për të shkuar në Everest? Shumë. E kemi marrë, por në vendimin si grup nuk e pata më aq vështirë sepse sa mora unë vendimin për të marrë djalin tim. Edhe vendimin ishte i vështirë vendimi për të marrë djalin? Normal, shumë e vështirë. Unë e kam thënë, ndoshta edhe me humor, por tani po bindem që s'ka qenë fort humor, që më të vështirë kom pas me mush menjen grus, bashortës time për të marrë djalin se sa të ngjitesha në Everest. Nuk donte gruaja? Normal, kush ishte ajo nën që ditët që në Everest shkojshe me minus 18% jetë, me statistikë, e dinin të gjithë sepse sot klikohet, teknologjia është dhe e shikonim se trupat ashtu si që pam, ashtu si që pam vetë me të vërtetë. Po shumë veta kanë ngrirë dhe kanë mbetur atje në pamundësi për të zbritur apo për të ngjitur Everestin. Nuk e menduat kur morët djalin këtë? Blend, tu që çdo gjë të kaloj në anën që edhe telespektatorit ne shkum për një pasion, për një dëshirë. Mos e kthehemi gjithmonë anës për të bërë një fryre, një diçka kështu. Duket sikur është nëse ato në Shqipëri gjithmonë fryren gjërat më shumë. Ne shkum për një kënaqësi. Unë jam një sportist, profesionist. Kishit frikë për djalin gjatë kohës që ngjitesh? Shumë. Po djali? Në çdo moment të dy. Kishit frikë për atë? Ishte reciproke, edhe unë për babën dhe babën. Kishit frikë për babën? Ishte dy fishta e pa çka ne nuk e shprehnim dhe jepni gjithmonë entuziazëm njëri tjetrit. Ju ambientuat në nivelet ndryshme të lartësisë derisa mbritët majën më të lartë të Everestit. Cili ishte momenti më i vështirë i kësaj ekspedite 2 mujore? Momenti më i vështirë? Do thoya që ishte kthimi në 8300 metra. Kthimi në 8300 metra. Pra nga maja më e lartë në 8848 në 8300. Përse ishte më i vështirë? Në kampin 3, sepse atje nuk ishte vështirë të ngjitej maja e Everestit, por kthimi pasi çdo vdekje që kishte ndodhur gjatë kthimit. Gjatë kthimit, po. Po, për shkak mungesës oksigjenit, neglizhencës, të lodhjes, gjithë këto faktorët akumuloheshin tek alpinizmi dhe e lënin ato në baltë, ta them. Ju jeni ngjitur rreth 8-9 orë apo jo, nga kampi 3 deri në majën më të lartë të Everestit. Për sa orë jeni ngjitur? Ne kemi qenë 2 të fundit. Kemi qenë rreth orës 10. Po, rreth orës 10. Rreth 12 orë, po. Sa keni qëndruar? Sa keni qëndruar në majën më të lartë? Urdhoni? Sa keni qëndruar në majë? Në majë unë nuk e kam shikuar shumë pamjen edhe mundësim për të bërë foto ose video, se që kishim bërë... Jo, sa qëndruat, sa kohë? Nuk ishte më shumë e lejueshme se të rrije 10 minuta. 10 minuta. Dhe pastaj sa orë zbritët sërish? Dhe sërish zbritëm dhe 6 orë tjera. Pra ju keni ecur, pothuajse pa ndalim, pa në lloj pushimi, rreth 18 orë. Ishte vështirë? Ishte shumë e vështirë, për trupin ishte jashtëzakonisht ishte vështirë. Duke marrë parasysh që edhe kishim 5 ditë që marshonin çdo ditë nga mesatari shtetorit. Gjumi ishte me ndalesa, edhe për shkak të mungesës oksigjenit,
edhe nga i ftohti që në kampin 3 ka arritur edhe minus 25 grada të natë. Minus 25 grada? Po. Do të thoya që... Dhe jetonit, dhe qëndroni gjithë kohën me oksigjen, bombël oksigjeni? Po, përdorim bombël oksigjeni. Për gati 2 ditë, apo dhe më shumë? E kemi përdorur për herë të parë në kampin 2, ku kemi mbërritur atë natë, në lartësinë 7500 metra kemi vendosur, dhe që aty e më sipër dhe në kthim po në 7500 kemi përdorur gjatë gjithë kohës bombël oksigjeni. Kur ishte momenti që e ndjerë më i lodhur atëherë? Atëherë po i kthejm në 8300 metra në kampin 3, aty pata një dehidratim për shkak të mungesës së lëngjeve dhe u preva, gjunjët më prejnë dhe për 50 metra nuk arrija dot kampin, domethënë. Për 50 metra nuk, mbasi kishe ecur 17-18 orë? Po, nuk arrija dot kampin. E shikon të çadrën dhe nuk vite dot. I thash sherpës tim që të vazhdonte, të më merrte ujin pasi do të rekuperoja lëngjet dhe arrita pas 1 ore gjysmë. 50 metra për 1 ore gjysmë? Për 1 ore gjysmë. Arrita vetëm për 1 ore gjysmë që të arrija babin, që ishte në çadër, dhe më priste gjithë ekipi aty. Me çfarë ushqjeve gjatë 24 orëve të fundit? Me shumë pak gjëra, ndonjë supë, ishte shumë e vështirë të tresi ushqimin atje dhe... Ishte e vështirë të tresi ushqimin, nuk pranonte organizmi ushqimin? Nuk pranoi, ishte shumë e vështirë. Po me lëngje? Me lëngje pinim, po edhe ato fillonin që nuk i asimilon të trupi. Ishte e vështirë zbritja? Sigurisht, ishte e vështirë zbritja, por të kesh mbisu për 35 vjet, 34 vjet, 33 vjet alpinizëm, sport, unë e shikova që do të thotë që të kesh eksperiencë. Shumë gjëra, fati madh është që ne patëm motin e mirë. Dhe të kesh motin me vete, motin e mirë do thosh të kesh Zotin me vete. Qofse nuk ke motin, nuk e ke Zotin me vete atje. Edhe ashtu ishte. Ne patëm kohën shumë të mirë. Sigurisht që teknologjia ka ndihmuar mjaft, sepse u parashiku 4-5 ditë përpara që edhe me ore përcaktojshin që do të ketë edhe një vorbull ere, për shkak do të ketë edhe një fortun vogël në maj, dhe fatmirësisht gjërat shkuan shumë mirë. Zbritja që e sikletshme, e kujdesshme dhe e vështirë për arsye sepse ne kishim kthetra dhe më tepër ishte një terren shkëmbor shumë. Pastaj isha akull. Ishte më e vështirë se ngjitet e tjera që ju keni bërë? Po, shumë më vështirë. Flas si terren, jo thjesht për mungesë. Patjetër sepse nga ana do dallim. Unë jam edhe kacavierës. Fatmirësisht që edhe por këto nuk e kam pas fatin siç kemi pas fatin ne që kemi aplikuar shkollën e alpinizmit të rus, që do thotë që edhe stërvitjen edhe ngjiten i bënim në terren, i bënim në kacavierë. Unë kam pas fatin që të profesionohesha në këtë fushë dhe kështu nuk e pata të vështirë për të ambientuar me shkëmbë dhe me kthetrat gjatë ngjitjes. Por ajo që të vret shumë atje është lartësia. Atje sepse ecën gjithmonë me mendimin që në çdo lloj momenti mund të kapi ajo dreq smundje mali që është të merri i alpinistëve. Cila është smundja mali? Smundja malit është që kalon direkt në të merret fryma edhe të fillon mungesa oksigjeni diku. Ishte në kushte normale ngjitja dhe zbritja? Ngjitja ishte nuk mund ta quash në kushte normale. Ju shkoi normalisht ngjitja? Po. Ato 5 ditë ka qenë Zoti me ne, sepse ishte kohë e mirë. A ndjeshit keq kur shinit trupat e njerëzve që kishin ngrirë në borë? Kemi bërë një punë të jashtëzakonshme psikologjike, sidomos me tim birë, që ne e dinim që ishim përgatitur që do shikonim trupa. Aq më tepër edhe Tendi, që ishte lideri ynë, ai na e përvetsoi këtë mendim dhe ai tha aty do shikoni trupa. Është normale, ju vetëm do t'i përshëndesi sepse ato janë alpinistë. Edhe ju ndoshta mund të jeni bashkë me ato. Ai na tha troç. Ngela kështu shumë, po me të vërtetë ai i kishte shumë mirë. Saqë ne ishte fat që ne nuk i pam trupat në ngjitje shumicën, sepse ishim pak më poshtë, por kur shkom afër majës, unë pash
sa pas 4. Bled, a mos I kthehemi kësaj teme? Mateo, Mos I kthehemi kësaj teme, sepse edhe ne kemi vështirë, sepse edhe për të respektorës. Nuk do të kthehesha. Nuk do të kthehesha. Ishte një rast që e dija shumë mirë që të më jepë një herë në jetë dhe e shfrytëzova ashtu siç duhet. Do ngjiten në një maj tjetër? Cila do ishte sfida juaj? Nuk e di, plani tjetër I shoqatës, mendoj se është Aconcagua në ai që në Amerikën e Jugut. E Jugut, po, maja më lart në Ande. Ju keni dëshirën që të gjisni të 7 majat? 7 majat, po. Të 7 majat më të larta të globit. Po. Ata ndërtitën në vështirë, po, sa atje është edhe minus 35 gradë. Po, është edhe një ngjitje pak më e vështirë, por në majat e tjera në të gjitha. Kam dëshirë të shkoj. T'ju bëj një pyetje, me çfarë pasioni, çfarë doni studioni? Është pak kontradiktore me sportin e alpinizmit, po gjithsesi dëshiroj të vazhdoj për inxhinieri ndërtimi, diku fizikë mund ta gjej në natyrë. Është pasioni juaj inxhinieria e ndërtimit? Po, kam dëshirë pasi jam I specializuar drejt shkencave. Zotë Begea, ju për çfarë profesioni keni? Unë kam marrë për ekonomik. Aktualisht jam I vetë punësuar në familjen time. Po që do të thotë pasioni është jashtë çdo lloj. Absolutisht ka lidhje fare. Kjo alpinizmi është një sport që ka lidhje që nuk mund të jetë interes. Se po e fillove ta çosh në interes do marrësh vetëm qafë. Se ka lidhje me jetën. Ka një rritje të pasionit për alpinizmin? Shumë. Shumë? Për malin, po. Shikoj që vitet e fundit kanë filluar që të gjithë të shikojnë, të drejtojnë sytë nga malet. Mund bëhet shumë qefi, sepse ka qenë një kulturë komplet ndryshe, deti dhe mali shumë pak, por këto vitet e fundit është malin e ke edhe dimrit edhe verës. Kështu që pak mali është një shprehje që mali është mbret dhe ne të gjithë jemi skllëur përpara tij. Përpara malit. Përpara tij. Sigurisht që mali pranon nga mosha 2 vjeç deri në moshën 80 vjeç. Secili gje vetvete në mal. A e dini që ju jeni rasti I dytë në botë që babë birë ngjiten majën e Everestit përpara se të nisësh? Aty e mësum. Aty e mësuat? Aty e mësum. Dhe inshallah themi që mësum dhe I tham shkum të zyra, morëm diplomat, I tham ati na njoftu nga Tirana që një gjë jeni të dytët në botë. Pra kompania jonë Monark për reklamën kishte kërku, mori të dhënat të gjitha dhe përfundimisht u caktuam që ne ishim të dytët në botë. Ora kush janë parët? Edhe shkum të zyra për të marrë një informacion për të parin që është. Atëherë thane ne nuk e dim saktë se kush është I pari. Po më thanë që ndoshta mund të jeni edhe ju. Por këtë ne mund ta japim një konfirmim tani, na dhanë adresa e-mailës për adresën e Federatës të alpinizmit tibetian, botëror tibetian, e thatë kines. Adresat ja dhanë zotit kujtim Gjani, ambasadorit tonë kin, që ai na u gjindë. Për të verifikuar se kush mund të jetë. Për të verifikuar dhe ai po merret me këtë problem. Pra mund të jeni dhe ditët po kalojnë. Kështu që themi që ato po vazhdojnë, po kërkojnë dhe me sa duhet të shohim ne shpresoj. Sipas kërkimit në internet thuaj që është rasti I dytë, pjesësi mund të jetë dhe rasti I parë. Atëherë t'ju bëj dhe pyetjen e fundit. Në ekspeditat e ardhshme, do ngjiteni sërish babë bir? Po. Keni vendosur? Si thu? Kush kishte më shumë merak për tjetrin? Do thënë që ka qenë reciprok. Normale blet. Është siç po kujdesja. Normale, do të besoj të gjithë grupin këtu. I gjithë grupi ka qenë në jashtëzakonshëm. Dhe pyetja e fundit. Gjithë çunat kanë qenë Si u ndje bashkëshortja juaj kur u kthyet? Ato themi rast blet, mbrëm darke, mbas 3 orësh, do mbas 3 javësh, më fal Xhimi ngjitjeve, po I mbushëm 3 javë. Pas një video që ne të dy kemi bërë në 8300 metra, kur dini që diçka do të ndodhte ose nuk do të ndodhte, edhe mendova, thashta, ta bëjmë këtë video, pak në të lejmë I shenjë. Edhe sa pa videon, pa videon, I një gjë të fikt. Edhe thash, prap ishte parakoshme për këtë, ajo ka përjetuar në mënyrë, e ka përjetuar, sepse ti marrësh djalin duke di se ku do shkoj. Edhe vjen as vjen, në çdo lloj momenti ka qenë në një gjendje me të vërtetë të rëndë psikologjike. Derisa erdhi. Vazhdon çaj, I them kur do të marrën këto çamet.
edhe pres. Me të vërtet që ka kalu gjendje, po ne themi vetë që ne jemi të shmenë. Zoti Begea, faleminderit. Ju faleminderit edhe ju. Nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë emision fokusuar tek ekspedita e 6 alpinistëve shqiptarë, antarë të shoqatës shqiptare të alpinizmit, cilët janë ngjitur në datën 25 maj rreth orës 1 të pas mesnatës me orën tonë dhe orës 7 deri në 10 me orën lokale në majën më të lartë të botës në Himalaje në majën Everest, në lartësinë 8.848 metra, duke u bërë grupi i parë shqiptar që ngjitej atje në prag të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë dhe njëkohësisht vendosja e parë e flamurit shqiptar në këtë majë. Do ta mbyllim me material tjetër filmik i cili rrëfen për lartësitë e Himalajeve, është një material me fotografi, ndërkohë ju uroj natë të mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje.